vete, pra sa shpenzon, me qenë se ju jeni treguat edhe më herët, rjedhni për një familje edhe të pasëm, kështu që nuk është edhe turp njeriu për pare të veta me forse që ka bën për, me to. Jeni person që vetë shpenzoni për vetën, i bëni vetës shefin, a ke ndonjë mani të ultimet, shopingut, apo të makinave? Shopingut nuk e kam, pra ta kujdesat vajza e me vogël. Apo të orve, se po ta shon një nga orët... E turë, ta kam dhurat për i vajzë. Po, dhurat për i vajzë. Vajza kujdesat për garderobën time, dhe nuk dalë shopingut. Apo? Asnjëherë. Kurse kam qenë me shijuaj dhe jetën zdo herë dhe kështu që kam dëshirë zdo herë që jam me bakshorte, po ka herë edhe me shokë që ndihem shumë i relaksu, me kënaqur që jam me ta. Dhe, por një, pa dish se asë një herë nuk e lo asë kërë paguën të vëllinën time. A jo? Jo, asë që kam qenë kryetare dhe zdo herë. A ka tentu në herë dikush? Po, kam tentu shumë, por nuk e kom në, e kom princip. E kom princip, por në kam qenë 8 vjetë kryetar, por merë në kësure gjë lëgarin, është zerë kur kam qenë në shpenzimet për dreka dhe darë katë mija, të absolut kur heq, asë një kafe në këmpi në amët komunës. Por e kom pasë dhe mësafirë të rangu të lartë, që i kom pagu për gjepit tim dhe nuk e kom lonë asë një herë, asë një njeri me pagua, edhe në qofë se jem dalë për qashtje tina që kanë pas njerëzit probleme, unë asë një nuk e kom lënë pagu, se jemi tilë që nuk duhet që dikush të më thotë, vëlla, ja pagua një dreka, pa ja dhash një dreka, po jem qasë njëri që nuk lejë një gjatë të tilë. Po, dëshira ime është shkojnë pushime, shpeshta në për vendet ndryshme. Ku është vendi më... Më i mirë, po. Më i mirë dhe risat që keni vizitu. Po, kam qenë në për shumë bende, po gjitha jenë të vira, së rëzështë të gjitha jenë të vira, kështë që mu më pilqenë. Me thonë vërtetën, unë e kam dëshirë, dhe gjatë kur tjeshë tyrë publike, e ki pak problem me të shkësh disa vende. Por... Ato po e dizë, dhe se që e shkundërës. Jo, Egjiptin e kam matë preferuar për arsye se ka shumë pak njerëzën nga Kosova që vinë atje, e vëtarë. Dhe jam komod kënasëm e bakshurëtën, shkaj qda vizovja të shkaj, edhe po edhe në përvendet tjera, boj një 5 apo 6 ultime, kështu të pushimore. Kryesisht të gjata, në vende ma të larë këta. A të ka ndonë njëherë me dalë për shpisë pa kuletë, me haru kuletën, kur jemi të këto pagesa e drekave, të ka ndonë njëherë, sepse në ndodhë mu shpesh, për shembol, nuk e di pse, vështë nuk kom pare në gjepë, ose se kom kuletën, qantën me vete, si gjindesh në këto raste, besoj se cilit pak të njëherë i ka ndonë? Unë e kom kartelat, për shembol, që i mojnë kërë, zdo erë. Pra nuk është që më banë shumë pare kesh. Kaj bjerë dikë shumë merë me kerë, që është shumë rallë, për shambull mund duhet dhe aja. Nuk po më kujtohet, por edhe me kanë e tilë nuk është problem, për arsynë se nuk e kam problem unë edhe me shkue këtë rëstrojë me byllë, nuk e kam problem për pagesë, pëse që se që paguaj sonde, paguaj në desër. Pëse që nuk e kam problem për ato, absolut. Janë njerëzit që edhe të njohin, edhe i ke vendet e caktume. Keni pasion, po e quaj, të madhë për muzikën, sidomos atë të pastër shqipe, folklorike, pesa, vazhdojnë ti dëgjosh, ti kesh në playlistën tua të ultimeve, qoftë në makinë, qoftë në përndeja me familje, me meqë? Ma shumë të makinë, kur jam vetëm, kam që apin dëgjua këngë patriotike, cëllat më bëjnë të njëhem e mirë, po dhe këngë tjera, muzikë tjera në dëgjoj, por a jam ma vratë pak pa shumë, në kam vetë prej qësh kam i qenë tri. Nështë ta prej këngëve të zhandrëve tjera muzikore, shqipe, a i dëgjon, hip-hop, R&B, a ka nëj këngëtarët preferume të vendit që e dëgjon ma shpesh? Me thonë të vërtetën, i dëgjoj gjitha nga pak, por s'kam do një preferencë kështu, me thonë se më kalon të shka për të thonë nërë se kë, po aja këngëtare me kalon për shtypjet
s'kon ai preferencë. Jo. Pra me dash me ta vune ai surprizë për ditëlindjes, po di kanë kon me ta prumë me vendua. Kur jemi te këto vizita që përmende më herën në Egjiptin, nuk e di në kin sa të shpeshta i ki vizitat. Kini kam të shpeshta, po e kam jo për të shkuar poshimore, po punën me biznesit. Po në Kinë, Korejën, Korejën e Jugut, jam ma shumë i pranishëm. E ke harru gjuhën, apo vazhdan të flasësh? Po ma ta që takohemi, kuptohemi. Për shabal, kuptohemi me ta. Kështu si që... thuhet mi mbrama kinesesht? Letë, tash vësë. Okej, tash ta mësoj një fjallë. Ja, misë, vitë të të gjithë të gjithë. Kështu që, po, kam takime të shpeshta me ta, edhe për si t'i bëjë. Kështu që shpesh edhe shkaj vizitaj, për asyë se kur t'i kish partner, du të me vizitua edhe me ullë me bisedua për tregun cëllë, sepse unë bërej tregun Europian nga Azia dhe zda erë tregu kërkan diçka tre, kështu që ne bisedojmë edhe me klientët të cilët janë për supermarketa cilët dëshirojnë të bëjnë ndryshime apo kombinimet artikujve ndryshumë, por edhe në Azi atje që mundëm me bo edhe paketimet atje të cislat që janë matë lira se këto, sepse klasa punëtore është në edhirë. Që që po mundohemi që të afrojmë klientëve tonë sa një produkt ma kvalitativ, po dhe me një qëmim ma të arsyshëm, që të jemë konkurent i fuqishëm në Evropa. A ke ndo një fobi? Të kom të reguar. Jo, fobi e kam, për shumë më ka arashëm në rasti me kanë në lift. Dhe kër jem vetë me një femen, kam zbritë dhe kam pritë liftin tjetër, se s'kom dash tas njerë me kanë vetëm e ta. Fobi ndaj liftit, andaj gjinisë femërore? Fobi t'jem vetëm i pranishëm me një femër në lift. Për pse kjo? Sepse është një frikë që mund të paracitët një probleme që nuk e kja smendjen, që njerëzët përfitojnë prej momentit dhe dëshirojnë për rasteve dhe që ka t'i bëjnë asaj, për shrabë. Dhe kështu që më mirë dhe zbritë dhe pres liftin tjetër dhe shkaj me njerëzët apo vetër, apo njërës të tjërë cilët. Në atë vë, unë gjitë me lift, a i rrë dhe shkollë? Jo, unë gjitë me lift. Vetë, besoj. Vetë, ja. Oke. Në januar, ka orë një lojmë i mirëpritur prej në gjithë qëtëtarve dhe të vendet tonë, liberalizimi, procesi liberalizimi të vizave. Marë parasysh, ju një qëtëtar i Republikës Kosovës që ka kryuar një biznes në një shtetë Europian që fare letë mund të vazhden të jetesën atje, keni zjedhur të kondur tënë, që të ktheheni në vendin tuaj, të vazhden investimin edhe prej këtu në të njëtën ku edhe të punoj kompania atje. Në këtë kohë, kur të rinje tonë me zipresin, me dalë diko, qoftë për të kryu një përvoj pune, tre mujorëshe, të ktheheni në anash asaj të vizitave turistike që normalisht duhet t'i shfrytëzojnë të gjithë. Cili do t'ishte mesazhi i Agim Batirit për të rinjët si një njëri që vetë kalon një shtetë për të kthyer në Kosovë për të bërë jetën, ani pse ke pasur mundësitë e botës për të vazhduar jetesën atje? Unë mendoj se të rinjët duhet të jenë prezent në Evropë, që do mëse jo vetëm të vizitojnë në Evropën, po të ponën në Evropë. E të shofin se cila është kërkesa e atyre që të varën në punë për të jetuar dhe për të punuar në Bashkimin Evropian. Ndryshën në skurnata me ditë, për asy se kam edhe punëtuar këtu, të cilat janë në për dy kompani cilat i kemi këtu, po është edhe i kam shumë punëtore nga Kosovë atje, në për kompani të mija të dhe të kam në Hollandë. Dhe është një pravoj jashtë dhe kënështë e mirë për se cilën qytetarë që dhe vje të shefë se qëka është puna, edhe qëka është puna evropiane. Sepse për me shku me shëtit është diçka ndryshe për të punuar për dikon është diçka ndryshe. Dhe është një ndryshim jashtëzakonshëm që qytetarët do të kuptojnë me ko
Dhe une kisha pas shumë dëshirë që ta të shkojnë atje dhe të shofin dhe të marrin prevoja prej profileve ndryshme të punës që i punojnë atje dhe të kthehen. Une po shpresoj dhe jam shumë i bindur që shumica për ty dhe të kthehen Kosovë përsëri. Sepse në qofë se punojnë me atë kvalitet që punojnë në Evropë dhe të kthehen punojnë të, kanë me përfitur shumë a shumë se atje. Por pa punë s'ka asgjë. Andra duhet me ilan, po duhet me përkëthyje, me përvil duhet me punuar shumë, dhe kur të punuar shumë, ashtë knesi edhe shpirtrore, por edhe knesi për gjithë qytetarë dhe shtetin e Kosovës. Tremujori i 2023-ës nuk ka përfundu, ose nuk ka qenë më i miri për ju dhe gjithë familjen. Ju keni qenë shumë i lidhur me nënën tuaj, tashmë të ndjerë, e cila ndrojet në shtator të imeni së tretës. E di që keni pasur një mardhanje shumë të ngusht me të. Sa po ju mungon, ose sa në cilat momente po ju mungon së te përme? E kom pasur një nën të mrekullueshme, se cili e dëshëron dhe dënë nënën e vetë. Por e kom pasur një nën që i më kanë shumë i lidhur me të. Ka qenë shumë fisnike, ka qenë një orëfës për mua, një grua fisnike e cila se ka dash kur pjesën e huajnë në shtëpinë e vetë, në familjën e vetë, në ka dukuar maksimalisht që të respektojmë se cilin njeri, por edhe të respektojmë punën dhe dëshirën për të dashtur dikonë. Muj me falendërua për zemërsështë vlanë tim të madhen, i cilë e ka bo një punë të shkelqyshme bashka me shoqen e vetë, të cilën e kanë këqyrur 7 vjetë të gjusë, cila ka qenë paralizë, pa lodhje fare heqë, 24 orë në dispozicion të saj, duke jam mësuar gjitha mësit të cilat mundet të ndimon njeriut, pa prites, që unë s'kom pas, s'kom digjuar, s'kom lidzuar, e ka bo me një volnet të jash zakon shumë, që unë ndashta nuk komujt për arsye që e më kanë e angazhum me problemet e tjera dhe me punën time, sekretar, por aji e ka pas marrë me volnet të matë malë bashkë me fshatë. Me bashkëshortën e saj, e ti, e cilë mui me falendëru për zemërsër dhe i kam bashkë sa të jam gjallë të dyve. Nuk i kam lanë për asgjë, s'ka pasë mjekë që s'ka vizituar edhe jashtë vendit, që s'ma kanë vizituar nënën dhe kanë bërë të pamundrën, që aja të jetonë sa ma gjatë. Shumë mjekë nga Mitrovica që mui me falendru për zemërsisht s'kanë kursyuar asë një herë, asë kohën, asë mundin që e kanë bo për ta, që ju kanë bërë që qdo herë, por edhe gjithë familën që lënë më kanë respektuar dhe më kanë ndëruar, sepse është letë të duash ti si nonë, por është knesi ku të shefshë nipat dhe mbesat tua që kujdesen dhe japin gjithë shka për të jetuar sa ma gjatë dhe ma lumëtër. E di e një rast, ishte djali i tretë të Valoni, i cili ishte nëna pak smutën ma keqë, edhe më thjeri, më tha, më japi, kështë të gajrat të madhë dhe me tha që ose është e mërshme dhe një urë mja shtu, unë i japim i lurat për ta.